Parë këtë raport mitësor me to, të pak të arrinë t'i këshilësh në formën që mos dukesh e rept, mos dukesh si asi mami e rept, por që t'i këshilësh në rrugë se qëfarë ndoshta është më e mira për to. Sa do që unë i këshiloj vajzët e mija, ashtë ta thosht edhe ashtë pak e fështirë kjo kohë, se ata bëjnë po, ka herë dhe gjojo. Nështë ta kena dhe nështë, dhe i kena harruat e gjona. Por, e mira e tanat mirave është unë merëm vesh me sy me ta. Unë dhe me thanë, nuk kam nëvi me folë. Me fëmijët e mi, vetëm i shofë, e kuptojnë që së është diçka në regullë, edhe, okej, bëjmë. Dhe me thanë, nuk ka nevoj me, nuk e zgjas, ja, unë kësha zemrën, nuk është se e zgjas me him e diskutu. Besa i kërë është puna e që merën në familje, me diskutu, i marrë i fjenë vedi, se zdu me rëndu edhe nanën, se edhe nanën si vjenë zori mi bërtit fëmive. Por, nana ka i të mirë që asirë nuk ka nërhy, nëse unë i flasë vajzëve diqka, ajo ka majtë pozicionin e vetë si nanë. Ka majtë, në duhet me thënë, nëse unë i kam bërtit, ajo nuk i ka thënë, hajdet e nana t'i pusë nana. E ka lanë me pasat, me ka leju mu me pasat autoritetin temë si nanë, edhe është gogja rritja. Edhe e falendërë shumë për te. Nana është kyqi kryesor i edukimit të fëmijëve të mi. Se unë nuk kam pasko. Unë s'kam ku ka herë me shku në takim me prind. Edhe më vjen marrë ka herë. Sa ka larit, mi thonë vajzëve të mija është motra madhe, i thoshin për mu, se se dishin se kush ishte nana. Pa që isha unë, i thoshin është motra madhe, jo i thoshin është mami. Sepse nuk më shqipshin. I kërkojnë ndjesë edhe profesorëve, të liceut në Tiranë, që nuk jam kanë shumë e gjithshme, por mendoj që është justifikueshme. Po me që thatë dukesh e emocionuar dhe dukesh sikur e ndjen një lloj faji për këtë fazë. Absolutisht po. Absolutisht po. Kush ka fëmijë kupton. Kush ka prindë kupton. Kush si ka inshallah i bën. Edhe e arrin me pas këtë emocioni. A, dhe shumë se anisë, dhe shumë se bo. Me që thatë janë emocionet të bukura. Kam prindje për muzikë? Po, të dyja. Nikita është për klarinet dhe për piano. Por para se të kalem të kjo, qëfar të emocionon më shumë? Qëfar të më rëzit më shumë? Gjatë kësaj faze që e keni kalu bashkë? Nuk më rëzit. I kam kalu më rëzinat. Nuk është edhe jena më rëzit me kohë edhe tash janë akumulu edhe qajmë kote zimë se qajmë. Ose më rëzit e në kote, ose përtasim kote zimë se përtasim. Ne si në mësu në e me që u zanin, tash ka vartjetër kohë. Po tash është vonë për ne, për brezin tem. Tash është koha fëmijëve tonë. Me të regu mos pëlqimet, me të regu... I think I'm okay. Jam shumë okay. Me që thatë, jeme fatë, definitivisht. Po, falem nërë zotit. I ke dhe... Urojmë po ashtu që gjitha ata kënë rasin të aprietojnë ndjesin e nanës. Adinine, po amino, zotë gjithë i shalë. Gjerdani ma i bukur që fëmija mund të ketë. Që nana mund të ketë për fëmi, me pas krahë të fëmis, me të rëthon. Ose ideja që të venë, nuk e dipë se qaj sa e vinë në visionën, po nuk e dipë se këshumë nëllë. Zëzakonishme, ju i gjenim i bani këto pytje të bukra, në ishtë në nëllën edhe qdo ditë, po me prind tjere i në mësu. Në është edhe së në shëfë kush, në është edhe që të inëzësh, në është edhe së mungesa, por zoti e këzovë shë prind. Nuk është të thanë në është i martu, ma është beqarë. Kushtë dëshirën mu ba prind, zoti e këzovë. Është në fakt thonë që është ndjenja më e bukur në jetë. Ishëm tek vajzat, tek prirja atyre për muzikën. Pa, Nikita është klarinetiste. Uroj të bëhet, ja për shtënësa dhe profesorat, të bëhet e aftë. Nikita është vajza madhe, edhe pianiste. Atëherë, po formoj ka një brand muzikor për në familjes. Mendoj që bo, mendoj që i kam do kolekt mi që në vjen keq me i thanë, po edhe pak të ju të zjarim pensionë. Vishaka, i kam tonë të mërkullu shumë. Dresa Chanel është për viol edhe për piano. Te dyja ka në za për me knu, po si duket, i është mu shmenje për momentin mos me knu fort. Se e ka në hope, fëmija janë këshu. Ndikohen pak në shuqnija, por... Mund vi një fazë që mund të apërcijnë. Edhe onë do t'i la në qefin e vetë, sepse 35 herë ka ndru profesion. Dëshira, dhe më dhe në mund kemë blitë 35 vegle për njënë, e një 60 për tjetër, që nuk e di sa la se ku janë, por i shala dikun kanë medalë. Diko të nalën. Rëndësi ka që ata flasin edhe ne kena arrim me a plëtsu kushtet pak dhe sa do pak. Nësë kena pas mundësi, zoti është i madha ty ne ja u plëtsan. Se ka kush punon që zoti për ta.
Ele, un gëzohem shumë që mbi gjitha je shumë e përmbushur aktualisht në jetën tënde, që je shumë e lumtur sepse ke shumë njerëz përrreth që të duan. Unë falenderoj shumë që ke qenë sot në studio. Faleminderit shumë, Adelina, ishte knatësi, edhe pse me 1000 i kërkoj ndjesë edhe njerëzve që sot s'kam mujt me kenë. Kemi anullu disa gjane, inshallah e kam shly. Por me gjithë për e pecit, arrita me artë shnosh e mirë edhe unë nuk naqa. Dhe unë e vlerësoj shumë uroj edhe ti tjeshe për mushën familjarisht me ata që ditë në zemra edhe stafi ju, inshallah keni më të mirë. Përgjithsi jam shumë e sinqert. Noshta zot me kenë ka që sinqert, po what the fuck, për mu nuk është hiç problem, unë flas atë që e ndjej, unë i du fort gjithve, unë i du njerëzit, unë i du femnat përgjithsi. Edhe meshkut, jo se si du fort, po... Sigurisht duhet dashur për të meshkut. Duhet i dashur, pa të s'kina jetë. S'kemi zgjidhje tjetër. Pa të s'kina jetë. Dhe falenderoj edhe këtë kolegun tënd për kullushën me këtë sy të bukur blu. Ai është shilë si i ka. Edhe inshallah sukses e keni gjithë edhe sezon të marë. Faleminderit shumë për ftesën. Kjo ishte për ditën e mrekullueshme që e kalova sot me ju. Dhe faleminderit shumë juve që keni ardhur, ishte kënaqësi.